shkruan Ilirian Bloshmi. Lulzim Basha është në një dilem të madhe. Ai e di nëse një ditë vjen në pushtet, do jetë në hyjmin e çiftit Berisha Meta, pra praktikisht Lulzim Basha e di që nëse bëhet kryeministër, do ketë vetëm çelësat e Godinës o kryeministrisë, asnjë gjë tjetër. Frika e ngjitjes në pushtet dhe ambicia. Lulzim Basha ka ambicie pavarësisht se për të arritur aty kudo. Ka luajtur keq dhe sot po paguan dëmet. Ambicia e Lulzim Bashës për pushtet vlen më shumë se gjithçka. Ai edhe pse e di që do të jetë një kukull kryeministër, me veprimet e fundit, turi nëpër Shqipëri, tregon qartë se marrja e pushtetit është synimi kryesor, duke sikur pushteti i jep kuptim jetës së tij. Për këtë ambicie Lulzim Basha ka bërë marrëveshje të ndryshme. Marrëveshja me Ilir Metën kundër Topallit, në kohën kur Basha ishte në hetim për rrugën e kombit. Marrëveshjet e tij me hitmanët e PD-s, kur kandidoi për kryetar të PD-s, përballë Sokololdashit. Marrëveshja me Edi Ramën pasi kishte torturuar demokratët në çadër, duke u thënë se me Edi Ramën kryeministër nuk ka zgjedhje. Eduard Balady thotë: "Rrallëherë pushteti mund të fitohet rastësisht apo të talon kundërshtarët." Keq këshillimi. Duke parë zgjedhjet e fundit në Shqipëri, joshja e popullit nga opozita nuk ndodhi. Kjo vjen për faj të mos organizimit të strukturave të saj. Herëherë hezitimi Lulzim Bashës për të kërkuar llogari ndaj të vetëve çoi në humbjen e zgjedhjeve. Lulzim Basha është keq këshilluar nga njerëzit që ka rreth vetes. Kjo është një vërtetë e madhe. Janë po këta njerëz që po e groposin Bashën. Janë po këta njerëz që shkatruan strukturat e PD-s në çdo qark, në çdo zonë. Janë po këta këshilltarë që hapin debate të panevojshme. Është e rrallë që një program të ndihmojë të fitosh zgjedhjet, pa që rrallë të zbatohet. Ai të hyjë në punë gjatë një kohe për të joshur, për të mobilizuar energjitë. Lulzim Basha nuk la studio e televizion para zgjedhjeve pa thënë se do i bëjmë rrogat 1000 euro, do kemi universitet falas etj etj. Por Lulzim Basha kurrë nuk tha se ku do i marr këto para për të mbajtur këtë premtim. Dërkohë që shqiptarët janë ngopur me këto premtime boshe, ata që i përgatitën programin ekonomik Bashës, pasi dilte nga studio televizive i thonin: "Shumë mirë dole sot shefi." Dhe kollaren e paske kombinuar me çorapet, pra nuk i thoshin asnjë fjalë për budallallëkun që kishte thënë në televizion. Dinjiteti. Lulzim Basha duhet t'rregojë dinjitos me PD-n. Duhet heqë nga vetja e tij cinizmin. Një politikan i mirë sheqark nuk gënjehet nga rrethanat. Basha duhet kuptojë epokën e tij në PD, duke filluar nga zhvillimi i ngjarjeve deri tek pasojat e tyre. Lulzim Basha duhet t'rregojë dinjitos për ta lënë PD-n me struktura të ngritura, të drejtuar nga njerëz serioz. Më pas, le të largohet nga drejtimi i PD-s, të hap garën dhe të rikandidojë. Kjo e bën dinjitos si politikan, nëse ai akoma ka ambicie për të marrë pushtetin. PD-u ka nevojë për mbështetjen e rrethëve nga më të ndryshmet, por PD-ja nuk ka nevojë për ata që në emrin e saj kanë vjedhur, kanë grabitur, e sot kur nuk janë në pushtet, dërdëllisin lart e poshtë. Pra, Lulzim, merru me ata që ke rreth vetes, aty e ke problemin. Bëj kujdes në përzgjedhjen e tyre dhe do kesh sukses. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.